Zbulohet arsyeja pse nëna e Donaldit e urrente Bora Zemanin. Çfarë ka ndodhur me raportin e këtyre të dyjave? Padyshim që lidhja e Donald Veshaj dhe moderatores Bora Zemani ka bërë një bujë të madhe në rrjetet sociale për ditë e ditëve me radhë. Sigurisht që Donaldi ka folur edhe për lidhjen e tij në shtëpinë e Big Brother VIP Albania ku ka qëndruar izoluar prej më shumë se 4 muajsh. Në moment që prindrit e Donaldit kanë ardhur në shtëpinë, i ka dhënë dritën jeshile aktorit. Për sa i përket lidhjes së tij me Trixën, pasi Donaldi dhe Bora kanë patur një lidhje toksike me shumë zënka të cilat nuk i çonte drejt një të ardhme së bashku. Gjithashtu, arsyeja që mamaja e Donaldit nuk dëshironte që Bora Zemani të ishte në krah të tij, pa dyshim që mbetet edhe pjesa që Bora ka një djalë arborin me DJ-në e famshëm Vimveli, por gjithashtu për faktin se Bora Zemani është më e madhe se Donald Veshaj, dhe sepse ata të dy xhelozonin tepër për njëri tjetrin dhe nuk mund të kishin një marrëdhënie të shëndetshme.